Shqipëria ka planin e saj para sfidës së madhe në stadiumin Duboçica në Leskovac, ku do të sfidojë Serbinë për vendin e dytë në grupin K të kualifikueseve për Botërorin 2026. Kombëtarja e Shqipërisë synon të jetë e gatshme nga çdo pikëpamje dhe të kthehet me pikë nga Leskovac. Edhe 2 javë, më 11 tetor do të luhet ndeshja si finale mes Serbisë dhe Shqipërisë. Një finale për vendin e dytë në grupin K, pasi Anglia kryesuese nuk llogarit më askënd. Futbollisti i Serbisë ka shokuar para ndeshjes vendimtare me shqiptarët, shkruan mes të tjerave media serbe Telegraf. Dramë e re në ekipin kombëtar serb të futbollit, pak ditë para ndeshjeve vendimtare në kualifikimet e Kupës së Botës, veçanërisht asaj me Shqipërinë që do të luhet në Leskovac. Lojtari i ekipit të parë të CSKA-së Moskës, Milan Gajic, në një intervistë me mediat ruse theksoi se nuk do të jetë në ekipin serb për sa kohë që Dragan Stojkovic është trajneri i tyre. Ai theksoi për Match TV se nuk ishte i befasuar nga vendimi i trajnerit Pixi dhe se dyert e ekipit kombëtar janë padyshim të mbyllura për të, derisa Stojkovic është në stol. Për sa kohë që stafi aktual i trajnerëve është në krye të ekipit kombëtar të futbollit, unë nuk do të jem atje. Nuk mund të them se jam i befasuar, të gjithë e dinë se cila është historia ime me ekipin kombëtar dhe për sa kohë që stafi aktual i trajnerëve është atje, unë nuk do të jem, tha Gajic. Serbia është futur në panik për para ndeshjes me kombëtaren shqiptare që do të luhet më 11 tetor në stadiumin e Leskovac. Misioni për të parakaluar kuqezinjtë në renditjen e grupit K, kualifikues për eliminatoret e botërorit, bëhet gjithmonë më i vështirë. Përveç se trajneri Dragan Stojkovic i ka të sigurta dy mungesa prej kartonëve si Milenkovic dhe Lukic, ai ka edhe një tjetër lajm negativ të cilin e ka marrë këtë të enjte. Kosta Nedjelkovic rrezikon që të mos grumbullohet për sfidën e 11 tetorit për shkak të një problemi fizik, duke e lënë mbrojtjen e Serbisë në hall të madh. Lajmin e ka bërë të ditur skuadra e Leipzigut, ku mbrojtësi aktivizohet në Bundesligën gjermane dhe në këtë mënyrë shkon në 3 numri i titullarëve që do t'i mungojnë Serbisë në mbrojtje, duke krijuar një gropë të madhe që duhet të mbushet me shumë kujdes nga Stojkovic. Mediat serbe raportojnë se trajneri është duke menduar që të afrojë lojtarë të rinj për duelin me kuqezinjtë, si Aleksandar Stankovic, i biri Dejan Stankovic dhe Andrej Ilic. Sfida vendimtare që me shumë mundësi do të vendosë vendin e dytë në grupin K do të luhet në stadiumin Duboçica të Leskovacit, pasi Serbia hoqi dorë nga organizimi i ndeshjes në Marakanan e Crvena Zvezdës në Beograd, aty ku pati trazira në ndeshjen me Anglinë, pasi huliganët që mbështesin presidentin serb Aleksandar Vučić sulmuan edhe qytetarët që e kundërshtojnë këtë të fundit. Një nga ndeshjet më të rëndësishme në kualifikueset e Kupës së Botës 2026 do të luhet në muajin tetor. Serbia do të presë në shtëpi Shqipërinë dhe mes tyre do të bëjnë llogaritë e fitores, pasi të dyja synojnë të renditen në vendin e dytë pas Anglisë në grupin K. Një duel që vlen më shumë se 3 pikë, vlen për krenarinë e një kombi si dhe ka në dorë fatet e ekipeve për rrugëtimin e tyre në botëror. Për këtë përballje ka folur trajneri i Serbisë, Dragan Stojkovic, i cili nga ceremonia e topit të artë theksoi se dueli me Shqipërinë dhe ai me Andorrën për ta janë vendimtar. Ndeshjet kundër Shqipërisë dhe Andorrës për ne ndeshjet e tetorit janë vendimtare për sa i përket kualifikimit për Kupën e Botës. Duhet të jemi gati dhe të tregojmë fytyrën tonë të vërtetë. Duhet të jemi gati dhe të tregojmë ngjyrat tona të vërteta. Kohët janë ndryshe tani, futbolli ka ndryshuar shumë, lojtarët sot kanë kushte shumë më të mira stërvitjeje, infrastrukturë më të mirë, luajnë në fusha më të mira, ka theksuar kreu i pankinës së Serbisë.